Shkëputja e gurëve nga ky masiv shkëmbor është fenomen natyror që po rrezikon seriozisht jetën e kalimtarve dhe drejtuesve të mjeteve. Konstatimi vjen nga qytetarët e Vlorës, që frekuentojnë shëtitorën bregdetare. Ata kërkojnë ndërhyrje nga Bashkia dhe Ministria e Infrastrukturës për vendosjen e rrjetave në masivin shkëmbor, pranë ujit të ftohtë në Vlorë. Kjo është problem, do në shqetësim është për çdo kalimtar, që edhe ajo, edhe mund bjeri, edhe s'mund bjeri. Do në është me rrezik. Pa tjetër, shteti do të mori masat atje, pak e një rrjeta, ta provokojnë ta shemin vetë. Ajo është rrezikuar jo në sezon, por është gjithmonë rrezikuar, ndaç në verë, ndaç në dimër. E do rrjet teli. Rrezikon ajo, si se rrezikon. Të kaloj makina, ja e goditi, iku, pra. Rreziku është i dukshëm veçanërisht për mjetet në qarkullim, por edhe ata që lëvizin me bicikleta. Ndërkohë dukuria e rreshtjes së gurëve është e përsëritur në aksin bregdetar, teksa më herët, një masiv shkëmbor u rrëzua pak metra më larg këtij vendi.